Për balë me mësuese, në pavëmendshme nga shpjegimi lëndës së matematikës, një nga vajzat e gjimnazit zhvillon video direkt në TikTok. U lum bank, se e morëm verë që ditë bësh ushtërimi, se do të që e mund të shqit. E shkuj? Pa u shqetsuar, nxënësit shajnë dhe bullizojnë në shkollë. U erdhi orangutangu! Pavarësisht se përdorimi i telefonit është ndaluar në institucionet arsimore, jo të gjithë drejtorit e shkollave zbatojnë në urdhrin. I gora parë, bëhe pa fare. Qufo, qufo, gjumash, se po pina shash. Në shkollon noja dhe libra nuk i ledzoja. A dhe nxënësve jo vetëm nuk i duan mësuesit, por as nuk i respektojnë ata. Vedëm një qast është, se mendoni se sa mira orë janë të tila me tila gjirime. Gendi? Ne kemi dhënë 8 milion euro për start-upet. Dhe disa nga start-upet ishte një guzhinjer, një tjetër ishte një fotograf, dhe biznese apo ide që nuk kanë lidhje me atë që ndodhë realisht Shqipëri. Në ato 8 milion euro, më beso, mund të hargjohen vetëm 500 mil euro, për një start-up që bën monitorim në kohë reale të rrjeteve sociale. Ka që bën 500 euro? Po, për të ndezë flamuj të kuq në kohë reale dhe për të informuar institucionet në kohë reale në çdo lloj platforme që ekziston në Shqipëri për mesazhe dhe video të tilla. Do të thonë ajo është në klas, bullon mësuesen, po. Është pa fare pa problem, shan po. Nuk dihet se kë shan aty tjetër e tjerë. Po, me inteligjencë artificiale ti e kap në kohë reale atë, e kallëzon, e denoncon, i ndez një red flag, dhe ndëshkohet edhe mësuesja që nuk e raporton, ndëshkohet edhe institucioni drejtorisht. Po si të ndëshkohet mësuesi që nuk e raporton, sepse po ndëshkohet se kemi oficerin e policisë nëpër shkollë. Duhet ndëshkohet sepse ju përshëndeset se janë prindër dhe ndjeje. Nëse fëmia përdor telefonin dhe zyrtarja nuk raporton, është problemi i gjithë. Sepse është në atë mjete sociale. Platformës së dikujt tjetër që nxjerr atë edhe fillon ai bullon ka ajo tjetra, mos e kuptoni se në çfarë zinxhiri ndodhet, nëse nuk është apo jo, është kjo apo jo? Juli, unë mendoj se kjo pasta del nga klasa dhe raporton aty. Këtu diskutimi nuk është zinxhir. Po dhe prandaj nuk vendosen diskutimi është zinxhir, por dhe hallkat janë, që nga oficeri i shkollës, që nuk është polic, por është njeriu hallka mes mësuesit dhe policisë së shtetit. Pra, nëse ai vëren që ti ke filluar dhe bullon një fëmijë, i thua shiko si pe e ka vrar veten ky, duke dërguar mesazhe pra që intimidojnë dhe e shtyn atë drejt marrjes së aktit ekstrem, duke e çuar në probleme psikologjike të fëmijës që po sulmohet nga ky grup i vogël, hiena është vogla, piranja është vogla. Pra, merr i pari kontakt është tani që prapë të kalojmë në terren, se më pëlqen të flas konkretisht. I pari është oficeri i shkollës. Shkon i thua mua këto po më torturojnë. Po. Shkon aty fillimisht, lajmërohet mësusi, lajmërohet prindi, vinë të gjitha, vinë dhe policia në qofë se ka shkuar, është trashur zullumi, pra dhe ka shkuar, ka marrë trajtat e një vepre të mirëfillt penale. Kështu që janë hallkat grida. Dhe unë do të thosha, në këtë fjalime që e mora fjallën, apo më erdhi fjalla, do të thosha, të gjitha ata që po na dëgjojnë, ti bjen pak shkurt edhe konkretisht. Në qovë se ka një hallë, në qovë se te lendise në rjetet sociale, në qovë se u marin erzin, në qovë se ju shkatërojnë jetën dit pas dite, në qovë se ndjen të pafuqishëm, kur mbarojnë punën, të shkojnë së pari tek policia, sepse ajo është ngarkuar. Në qovë se policia nuk merë vesh dhe të pret krahët dhe nuk e merë parasysh këtë thirjen tënde, më shpëto se unë jam duke ndërmarë aktin ekstrem, atër le të drejtohen në media. Në qovë se nuk dëgjohet edhe kjo, le të shkojnë tek psikologu, a në qëndrën shëndetësore, a tek spitali, pra le të marin, le të thërrasin, të kërkojnë dim, le të shkojnë tek njerëzit e medias, dakor që ata i perceptojnë se kanë akses. Pra mund t'i japin me zërin e tyre të fuqizohet dhe të potencohet
halli tyre që i ka zënë. Tani unë s'dua të preskrat. Le ta lënë një ditë pune dhe të meren me këtë. Le të meren me të çështën, le të ditë pune. Po do shkojtë Erardo. Po ja vlen për të shpëtuar jetën. Ja vlen, Jul, dhe s'dua të preskrat as kujt, po rasti i këtij. Altin Çoku. Si si Altin Çoku. Unë kam një problem madh, nuk i mbaj mend individët të cilët i përçmojnë. Të ngarkosh memorinë me mostra. Pikërisht. Rasti i këtij, Eraldo, ishte rasti kur mos gabohem dhe psikiatri e kishte denoncuar. Edhe sa do të thotë kjo? Se e mbaroi Juli, shkoni edhe te psikiatri dhe prap ai vazhdonte dëmin për dëmin ishte i kthjellët ai, ë. Megjithatë do t'ia lëm drejtësisë që të vendosë. Jo, kishte denoncuar psikiatri, doktori për problemet e veta që i kishte kërcënuar. Por ai ka lirin, por ai ka lirin që të shprehet. Ta nxjerri atë. Aha. Atë ja shqitje nga goja. Ja këtë do zirim që ka një mëshpre dhe. Dhe ti marri jetën tjetër që ka sedër. Kishte të tjera kriminale që kishte raset përsëritura shantazhi, kishte tentuar, kishte djegur djalin e dajes me benzinë. Kështu që ishte një person me një regjistër të hapur, të pasur, për të kaluar. Po ajo që më bëri përshtypje të përmbledhja që ishte bërë ishin të gjithë të rinj. Dhe ne kemi humbur rolin e shkollës në mënyrë edukative. I pam ato videot që ishin në orën e shkollës, në orën në lëndë mësimore. Kuptoni se si po edukohet brezeri, e kuptoni se pas 10 apo 15 vite çfarë pasojash do kemi ne, nëse nuk marrim masa tani për këto rrjete sociale dhe vazhdojnë të rinjt tan të kenë idhuj personazhe TikTok-u, kriminal të cilët dalin dhe flasin hapur për shtëpi barit, për pasurinë të shpejt, për makina luksi, merren bën hapur aktivitete prostitucioni, bën hapur aktivitete të tjera kriminale. Pasojat kanë përshtypje do janë katastrofale, siç mjafton shikojnë ato video dhe shokohesh. Shokohesh, Milaim? Unë po e them një fjali, fajtor kryesor i krejt këtyre ngjarjeve janë në radhë parë prindrit, të cilët nuk kanë absolut kurfar për kujdesi dhe kurfar kontrolli ndaj asaj se çfarë sjellje bojnë fëmijët e tyre, qoftë në shkollë, qoftë në rrugë. Shteti, ky vend, si Shqipëria, si Kosova, unë nuk mund të telefonoj dhe të thamë sot nuk mund të vi në punë, sepse fëmija im është i smurë. Krejt vendet perëndimore është rregulluar me ligj që të paguhet dita. Ne jemi detyruar edhe fëmijën e smut me çu qoftë në qerdhe, qoftë në shkollë. Dhe fare e fundit, shikoni, në krejt botën e civilizume, shteti të mbron edhe prej familjes. Të ne për fatin e keq familja duhet me të mbrojt prej shtetit, sepse sa do që zëvendës ministri thot 1, 2, 3, 4, mundemi këtu me ditë të tëra me diskutu që shteti ka dështu në mbrojtjen e qytetarit të Republikës Shqipërisë ose të Republikës të Kosovës. Po e përfundoj, qëfar bullizmi në bëhet ne gazetarve Julie Demasmiri, që është kolege, kur ne shefat e kabineteve të ministrave nuk na përgjigjen me javë të tëra në një pyetje që e bojmë. Në qoftë se ti e dashur Grida i telefonon kancelarit Gjerman ose presidentit Amerikan, a i djersitet deri të merë ty në telefon. A di pse? Se thot qa pas ka kërcit, qka po di ka gazetari për mu. Këtu na injorojnë, na fyjnë, na poshtrojnë dhe kjo është shoqëria jonë që pastaj jemi vetëm me stres. Dhe këtë stres shpesh e rregjojnë familjet tona dhe të fëmijët tonë. Jetojmë kushte abnormale. Da, ajo video që ju treguat, në fakt është na bën me turp të gjithë. Dhe përpara se flasim për oficerin, policin që t'ia çojmë një fëmijë e tij, shkaktojmë akoma më tepër traumë. Unë mendoj që duhet t'i çojmë mësuesin atyre prindërve që duhet të shkojnë fakt për veten në shkollë. Dhe të edukohen, sepse të jesh prind është një përgjegjësi e madhe, të edukohesh fëmijën tënd dhe më pas janë gjithë hallkat e tjera pa dyshim. Por realisht edhe një shumë faleminderit ne si ministri brendshme, ministri më herët e ngriti çështjen e TikTokut dhe ju falenderoj edhe për këtë emision, për ngritjen e ndërgjegjësimit dhe absolutisht dhe gjithë panelistët pa dyshim, sepse kjo është një këmban alarmi për një shoqëri e cila në fakt duhet shikojë tek vlerat dhe jo tek idioti lagjës që thonim dikush që njohin të gjithë dhe ka një numër caktuar shumë të madh followers dhe më pas harrojmë se ne duhet të flasim për vlerat, për njerëz, modele, të cilët sidomos tek trind kanë një impakt shumë të rëndësishëm.